nga amerikanët, që pranohet nga Berisha, që pranohet edhe nga Libeja ose nga Basha, e jap si shembull, nëse më kanë bërë vërejtje zonja Hajdari, po nuk është ajo. Po mund dilesh nga krizë. Po unë jap drejt Berishës, sepse Berisha do të linte postën e tij, një tjetër personi, një kohë që ai vetë është votuar jo vetëm brenda instancave të PD-s, po është votuar në zgjedhje kombëtare, në zgjedhje lokale që do të ndodhë në muajin mars. Domthonë kjo krijon një problem me miqtanë amerikanë, sepse e njohim që demokracia është ajo që ka fjalën e fundit. Ose njohim që një person është i pafajshëm derisa nuk është dënuar me një vendim të formës për. Atë për të dy parimet demokratike, sot Berisha nuk duhet të diskriminohet. Dhe si zgjidhet kjo ngërç, zoti Burimi? Po kjo ngërç zgjidhet pikërisht me... Në këndvështrimin tuaj, gjithmonë. Edhe një, kjo ngërç zgjidhet me, me këtë rrug force që ka nisur çifti Meta Berisha, që s'mund ketë pajtueshmëri me Amerikanët, por që të bëhen të nevojshëm. Amerikanët tregojnë që kur ja kanë nevojën një vendi, ai i bëjnë edhe pak me djallin. Shembulli është Arabia Saudite. Si mund të bëhen të nevojshëm? A duke bëhen të nevojshëm, duke i krijuar probleme shumë të mëdha qeverisë Rama, o demonstrata, duke bërë që rrezikohet të bëjë qeveria Rama, duke fituar zgjedhjet lokale vitin e ardhshëm, sepse po fitoi opozita zgjedhjet lokale, detyrimisht shkon, patën këtu në perëndim kështu është, filozofikisht shkon në zgjedhje parakoshme, atëherë amerikanët nuk do të rrezikojnë një vend aleat, një vend qetë, për një non grata. Amerikanët din fare, edhe një herë, mos harroni sikur PD-ja ti kishte fituar zgjedhjet janë e prillit 2022, 2021, ju garantoj me 100% që kur Berisha nuk ishte non grata. Gjithmonë amerikanët kanë prokrahuar, forcat janë në pushtet. Siç prokrahuan Pardie para shumë vitesh Berishën kur qenë në pushtet dhe kreu jo ai vet, por nën qeverinë e tij u kryen 4 vrasje në bulevard. Atë moment, i njëti ambasador amerikan, që përfaqëson të njëjtin shtet amerikan, e cicoi Busheti, apo jo? Sot, në ke një person të korruptuar Ballkan sot, prej vitesh, është Gjukanovici. Gjukanovici është i mikë amerikane, sepse pikërisht është anti-rus. Dekor. Do në dhe njërë, përnda, sot, për të ratë, ke pëtëja juve, të rrugë ka sot opozita, të kryoj, e Ramës, e Metës dhe e Berishës, ti kryoj probleme, aqë të më dha, e Tiranës. Ti thonë amerikanëve, shikoni, me këtë keni davane humbur, sepse këtë nuk kontrolon asgjë. Dekord. Me që se jemi të...